nuk pras që do të ketë levizje e ndryshim situatës shumë shpejt, apo periuda afat shkurte, mirë po me gjithat në politik kur si dihet, edhe se cili njeri të më përfshi edhe mu, në moment si të pranon postin politik, do të me pas qartë që është një shprehje bukur të na që thojnë sa bohi qel e akshomin është asterë. Pa, mirë. Do të thonë, ka mundësi që gjithmonë politikë ndodhen gjonat pa parashikune, mi po me atë sa unë jam një informacion, pa varsisht se nuk është situatë e letë, s'ka qenë e letë që kogja periud gjatë kohore, unë mendoj që ne do të vazhdojmë punën.